Tirana ka një, Tirana ka një specific ndryshe, sepse Tirana e ka të pa, e ka më të qartë korrupsionin. Tirana është e pa ndërtuar, pra inceneratori i Tiranës, qytetarët paguajnë taksa dhe paguajnë 80.000 euro, 90.000 euro çdo ditë nga bashkia e Tiranës për incenerim, ndërkohë që po të shkosh në sharr, nuk ka ndërtesë, nuk ka incenerim, nuk incenerohen. E Tirana është gjëja është korrupsioni është më flagranti nga të gjithë, sepse Elbasani paktën e ka dhe si godin të ndërtuar, pra e ka si strukturë, si objekt të ndërtuar. Pastaj funksionon, funksionon një orë, nuk funksionon, është një problem tjetër. Ndërkohë që Tirana është futur një angazhim nga kryetari i bashkisë që po, Tirana e ka kontratën deri në 2026. Tirana paguon që ka kontratën deri në 2026. Por ndërkohë nuk e ka incenerimin pra. Dhe Tirana është më flagrant. Ka kontratën deri në 2026 që lejon edhe këto hapësira të hetimeve i jep kohë ndoshta institucionet, a është kështu? Po jo, ne po e paguajmë këtë për incenerimin pra. Ky është problemi i madh, po ne paguajmë për një shërbim që nuk është. Incenerim nuk ka në Tiranë. Ata thjesht kanë hapur gropa dhe i varrosin ose më tha i groposin në mënyra klasike që përdori dhe mafia në Itali, mafia e kampanjës apo napolitane që i përdori gropos. Pra, paguajnë për incenerimin 80.000 euro në ditë dhe ndërkohë incenerim nuk ka filluar edhe në Fier, nuk ka po një lloj punojnë qytetarët. Po, se pra, duhet problemi, në Tiranë dhe duhet tjetër po, standard. Sepse Tirana paguon çdo ditë pra incenerimin. Nësa Fieri nuk e paguon, paguon vetëm për mbetjet. Kuptoni, janë krejt të ndryshme si procedura. Dhe Tirana, dhe ai që Tirana paku sot që unë nuk i sekuestroj sot Tiranën sepse po, kemi një angazhim. Nuk i groposën. Kemi, si? Edhe në Elbasan nuk i paguon, nuk groposën, nuk bëhet për procesit. Tani si? Po shiko mua, dhe Elbasani duhet ishte sekuestruar, ato duhet ishte gjitha në sekuestrim nga ana e Spakut. Spaku nuk ka ndërhyr për arsye politike thash.